Si e gjykoni vendimin e SHBA-s, e cila e shpalli Sali Berishën personon Grata? Po, unë mendoj se drejt kanë, që është e vërteta. Ai mund të ishte lideri i demokracisë, por sot për sot fëmijët e hodhën vetat në baltë. Dhe ai e pranoi atë që ka bën fëmijët e tij. Dhe më thanë, ra dakord me të, edhe ato e shpallën në Grata. Për mendimin tim, edhe ka dhe të meta shumë. Ka shumë për shumë? Të 97 është e pa harrushme për popullin. Në atë kohë i zgjidhej president aty dhe populli këtej shpërthejnë të depot e armeve. Ka mjaft të meta. Mund të ishte një lider i për kryer i demokracisë, por sot për sot ai humbi shumë pikë me sjelljen e tij, të familjes së tij, fëmijëve të tij, që populli po i vunë korris. Shumë i drejtë, bilis i vonuar. Përse? Bilis i vonuar. Po të qatë, nga vini në planet tjetër, edhe nuk dini, qa s'ka bërë Sali, dhe sa i tha, krye avokatit i tha, potan bulevardi, tha. Flitet ashtu. Nuk pranon azi, as gërdecin, azi atë, fatmi me liu, se ka i, aso dënu, aso fut në proces, bërë që mosa i Berisha, bilet së shqiponuar, Berisha du tjetë e arrestuar. Bëri luftën civile këtu. Po mirë, po familje? Familje ti, jo, në fa, s'ka pse familje ti, s'ka pse shkëllxeni, për shumë. Shkëllxeni punon dhe si të punon gjithë tjertë, edhe unë t'jem kërëminisër, edhe unë t'jem kërëminisër, kap dy quna, po do t'ja gjy i pun i qunave, pa prishpun të tjerëve. Po është problemi i Saliut, Saliut ka të gjithë korpën, nuk pranon asgjë. Tani e bëri në një moment që jo të përshtatshëm, si ky moment i dur. Do ta kishte bërë më përpara, ose do ta bënte fare. Pse kështu? Se përshtatshëm. Momenti i zgjedhjeve tani, edhe është... Ka kaluar zgjedhje? Jo, janë akoma, vazhdojnë, se janë mbyllur akoma, si ka njohur zgjedhjet asnjë. Kush si ka një? SHBA o diri. Daj. Sali Berisha është personaliteti më i rëndësishëm i Shqipërisë si këtyre 30 viteve. Kështu që do të heqë shkapelen. Këta e bëjnë qëllimisht për të diskredituar edhe Sali Berishën edhe Shqipërinë, të dyja. Edhe demokracinë që solëm ne, të 90-s, studentët e 90-s. Tani Amerika është vendi parë në botë kërëni që i rëgullon këtë punë. Dhe sa thotë Amerika, si kemi së të themi neve, ne nuk dimi gjë. Dhe ju i besoni vendimit të saj? Amerikës i besuar kur dhe herë. Kur dhe herë është besuar Amerikës? Kurje. Sali Berisha është njëri ju që pru demokracinë Shqipëri, edhe demokracinë e të më krejtë. Ta ndaloj Sali Berishën se i e ndalun për ta verifiku, po më ka del dhe i vira dhe në Tiranës. Si ka ma shumë vjedhje se Sali Berisha e droge, s'ka lënë punë pa bonë Shqipëri. Sali Berisha është kërë mineri dhe kërë hajduti këti komi. Dhe Sali Berisha nuk mund kapën me Amerikën, se Amerika është ma fuqishme në botë. Ai punë për ta. Por që ka vraj e që ka vjedhaj, asë në vërhojë që si ka bota. E në vërhojë që mund të këtë vërhojë njës, po vjedhë nuk ka. Ai ka vjedhë. Ai ka vjedhë. Ai 92-97 ka furnizu Slobodanin me naftë. Dhe asë në dekë sa kalun bugjetin e shtetit, por kanë kalun bugjetin e argitë dhe shkëzenit. Pra nëj e ka dënu Amerika familjerisht. E ka dënu mos me hyjtë. A që ka dhënë të një, po së përëndën me në Amerikë. Amerika vrau njërës, vrau 4 vetë në sheshin. Po mirë, po mendoni se e ishë njëri rezikshëm për Amerikë? Po mirë, a e ka ligjit e veta Amerika, zërse të ka ligjit e veta. A e ka ligjin, do me dënu, mos me hynë në Amerikë, e ka dënu familjarisht, jo si seli, po familjarisht e ka dënu. E, pra nëj, ju tri duhet të kopëtë një këtë punë. Unë se me si parti. Për mu, unë nuk kom votu asë nuk votu për asni. Po,
Sali Berisha është kryeministri i komit dhe kryehajduti i komit. Ka vjedh shumë Sali Berisha dhe ka vrar shumë njerëz, më shumë se Elveruzja. Unë nuk jetoj këtu në Shqipëri. Si është puna? Si është problemi? SHBA-ja e ka shpallur Sali Berishën, person non grata, do me thonë që a i bashkë me familjen e ti nuk lejojt më që të shkeli në SHBA. Amerika e ka shpërë si më shkëri Sali Berisha familjenisht në Amerikë. Të arrestohet të shkënë në burga, po më shkënë në Amerikë? Jo, më shkënë në Amerikë. Përse më shkënë në Amerikë? Shë gjikon Amerika. E shumë e ka bushme. Që Sali Berisha familjenisht të më shkënë në Amerikë, në Amerikë shkënë dhe unë, leti. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasada amerikane nuk ka është fare pozitive, është komplet negative. Para Amerikës nuk mund të folim, a i dhej shumë një gjona. Pra është drejtë? Po normal e është drejtë. Si të diskutoni? Po familja e ti? Po ato i duhe, po përdej se ka vjedhë i pare dhe tjerë të në vjedhë. Si e me ndonë ti? Po vohë dhe unë si i pare shpia, ku dhe qoj, dhe qoj në shpi, po normal e që ka po vërzuë fmitë e ti, ja. Amerika është sot shtetë më demokratik në botë, do të thotë që po e shkrujtë e atë bardhën aty, zezën ke bardhën, mos e diskutohen ju me kamër për shërë, kamëru e vonë, a i të përgjigjet para drejtësisë. Po edhe Ruçi dje kam berë njërë, edhe Doshit. Qa për themun? E drejta është për ata, nuk e di unë, nuk e gjykoj dotë. Shumë i drejtë, ju vi radhe dhe tjerëve me radhë. Se ka dhe tjerë mra pa Berishës, nuk është vetëm Berisha. Kjo është mendimi im. Korrupsioni është shumë i madhë. Në sistemi politikë, ku që ka vëndin, o t'i virala, të të hapin ato letra dosit edhe. I tarë, të thjeshtë, të mirë, të regullë si vim që t'kalojme dhe konë janë, jemi të tërë që e duam shtetin. Po kështet, si kështet nuk e dua. Por e duat gjithë vendin tonë. Ti gjithë e duam ne, si që jemi këtu. Por amas gjithë mirës nuk kemi parë. Vim dhe rim këshukur, më më beti gjaj bukur që po rim këtu. Po që të vendim SHBA-ve, ne Shqipërinë duam që tjetë shumë me bukur, shumë me mirë dhe shumë me ekonomi. Ku i ketë gjithë njerëzit, ku i ketë rinjëtë? Pak ke, të gjithë ka një kur jashë. Kam qenë dhe vetë, pandaj po them. Më kuptove, kaqë. Janë të thena gjitha këto që thashë, se ka plot një. Të gjithë flasin, të gjithë. Mund të dalësh edhe plot, edhe rrugës të atë, edhe do të tonë.